Nën toka shqiptare, për vetëm 10 orë ka marrë njëra pas tjetrës 70 njerëzish, duke e kthyer ditën e 7 nëntorit në një tragjedi të vërtet. 5 djem të rinë në Pogradec në vend të jetëve u asfiksua në një galerisi në poemat e mjerimit shqiptar, e pa u nxjerr ende trupat e pajet të djelmoshave fatkeq, në librazh dhe regjistrohet tragjedia e dytë. Ngjarja e rënd ka ndodhur në një minier hekur nikeli në fshatin Gurr, ku si pasojë shpërthimit të gazit kanë mbetur të vdekur 2 persona, si pasoj e asfiksimit nga gazi. Viktimat janë shtetasit Drini Bogdani, inxhinier, dhe Hakida nga minator. Gjera aty janë shështeme galeria, edhe i ka zanë të dyre të futur mena në galeri, si që njoha unë atje, po ma gjatë nuk di, po i janë shemër galeria, i ka zanë të vajtu inxhinierin e përpa, i tiri mrapa, i ka zanë poshtë. Ndërkohë, përsa e përket ngjarjes në Pogradec, ka qenë mbrëmja e vone natës së shkuar kur djemt e familjeve Hamolli nuk janë kthyer në shtëpi, duke sinjalizuar tragjedinë e paralajmëruar. Sipas të dhënave, mësohet se fillimisht në ambientet e minierës janë futur 3 persona në kërkim të nxjerrjes së bukës së përditshme, të cilën e siguronin me anë të mbledhjes së skrapit. Vonesa e gjatë ka detyruar dy të afërmit e tjerë që të shkojnë drejt galerisë në kërkim të tyre, por për fat të keq për të mos u kthyer më pas. Edison dhe Nertil Hamolli, 24 dhe 25 vjeç, tashmë janë nxjerrë nga miniera, ndërkohë që po punohet për gjetjen edhe të tre trupave të tjerë: Ledionit 24 vjeç, Sazanit po 24 vjeç dhe Arjan Hamollit 29 vjeç, që të tre vëllezër. Mendohet se shkak për vdekjen e tyre ka qenë asfiksimi si pasojë tymit karbonik që shlirohej në minier. Nuk janë futur ndonjëherë. Është futur vetëm se dia, është futur vetëm se njëri, pse dy të tjerit kanë vajtur për të janë interesuar në mbrëmje për të shpëtuar vëllezërit. Kanë hyrë për nga ekonomia e dobët, për kanë hyrë për skrap për të shitur. Vendi shumë i varfër. Toka është improduktive. Domethënë kostu është 2 herë më lart se sa interesi, se interesi. E dyta është papunësia. Faktori është papunësia. Çeç jetën në lulën e rinis për të krijuar një jetë disi të varfër është një fatkeqësi e madhe. Nuk dim gjë që të jeshin futur ndonjëherë. Po të tjerë banor ka që janë futur. Kryetari i komunës Dardhas, Genci Hamollari, bën me dije se i është kërkuar disa herë ministrisë që kjo minierë të mbyllet, por kërkesa e tyre nuk është marrë asnjëherë parasysh. Janë futur 3 persona, 2 vëllezër dhe një person tjetër. Më vonë pastaj janë futur edhe 2 vëllezrit e tjerë për të shpërtuar këta, dhe nga gazi i tepër që ishte brenda, kanë mbetur edhe këta atje bashkë me këta. Sa kini? Të ishin shpesh në përgarit e zonës, për disa kile s'ka. Ka shumë problem dhe ne thamë dhe i bëndë thirje dhe i radhën e parë shtetit dhe drejtorisë të minierave, që këto galeri dushin mbyllur sa më shpejt. Si kemi dëguar edhe shkresa drejtorisë të minierave dhe u thamë që duhen mbyllur një sekonde më parë. Kjo ishte një nga ngjarjet më të rënda të ndodhura në këtë zonë, ndoshta edhe për vetë arsyen që e shkaktoi atë. Gjendja ekonomike e rrënuar dhe nevoja për të ushqyer familjen, gjë të cilën e paguan me jetën e tyre djaloshare.